përgatitë, shumë jam kurioze me ditë e donat me çka ke ardhur sot, çka ke përgatitur sot? Sot e kemi përgatitur jetën e një modeli, Ylli Dreshaj, fytyrën e tij po pse e keni pa, e kena pa gjithë. Një djalë për kundër paraqitjes, një djalë tetë, modest, ashtu një jetë shumë të thjeshtë, jo luksoze, jo qka i në mësu me po zakonisht për fytyrave publike. A i pa me modesti shumë të madhe, nuk hezitan asë me tregu jetën e ty në fshat, asë me tregu lidhjen që e ka me gjyshin e vetë, një lidhje shumë të veçantë. Njerëzve ju pëlqen shumë qajo lidhje dhe ju pëlqen shumë videot që i postan Ylli me gjyshin e vetë. Po, gjithashtu edhe komentet negative nuk mungojnë. Një koment i cili ka qenë në lidhje me gjyshin e vetë, edhe në lidhje me vdekjen, do më thonë që ja kam përmend komentust, Yllin e ka bën fakt muni shumë keq, edhe prej ati momenti ka vendosë që mo asë një koment, asë negativ, asë pozitiv, mi atë regur gjyshit vetë, duke qenë se e ka parasysh që mundet me bën me undi keq. Yllin e përndysh është një djallë fantastik, i kom po shumë shpesh videot e ti, në TikTok edhe në disa raste që më kanë ushtit lot edhe mua. Kështu, të i pa, sidomos në ndarjen me gjyshin kur ka shkuar këy jashtë shtetit ashtu, është fantastik, kështu që një super personazh Ylli sot, a? Po, super. Në fakt, më la përshtypje që e përmene që u ka shku jashtë, e u këthy në Kosovë, atje në Gjermani, ka shku edhe ka punu në ndërtimtari. Edhe këto nuk hezitoj ashtu heq me përmend, duke marë parasysh që jo shumë shper që në amësu që në televizion me pas deklarata të tila për punë. Gjithashtu, një lajmë edhe tjetër i keqë, që ashtu japë se Ylli u këthy në Kosovë edhe e kalon në Gjermanin, është që është nda prej të fejumës vetë, që ka pas një lidhje 8 vjeqare, edhe ka vendosë më këthy në Kosovë. Në Kosovë, faktikësisht një lajmë i keqë, po hajri shalla, jo, mosu më rëzitë, s'kenë shalla e bu. A ti djekim storin, pra, ma ndi këthim, pra, mësullja. Pamja fizike për të luan një rol të rëndësishëm, duke qenë se ai ka vite që mirret me modelim. Yll Dreshaj në fillimet e karrierës si model u përball me paragjykime të shumta, por kjo nuk arriti ta detyronte të heqte dorë nga ëndra e tij. Ylli na tregon fillimisht kur lindi pasioni për modelingun dhe kur e kuptove që je ideal për modeling. Ideal për modeling e kum kuptu që është në femiri, besoj që në moshën 10-11 vjeqar, duke pa vetën që e kisha dëshirë me ndru garderobën gjatë gjithë kohës, kur kemi qenë atje nga tunë, po ashtu gjithmonë e komendu e mendoj dhe të ta mendoj që jam ideal për këtë punë që e bëj. Pasioni ka qenë gjithmonë, por atër kur unë e komendosë, më mirë me këtë pjesë ka qenë viti 2017 ose 2016. Nuk me kujtohet saktësisht, edhe me këqyrë halal, pej, ka qenë pjesa modelingu, ka qenë jo e arreqme për mu, shka ku që është qytet edhe i vogël, nuk është qytet komedit saj madhë, edhe shka që të në qenë që na imi rritë një familje jo dha që ambicioze, në atë aspektin, kërë thëmë ambicioze, e kapi pjesën e gjërë të familjeve patriarkale si që janë në pej, shkaku që thashe themet e këto gjana ndodhen gjithmonë edhe modelingu në pjesën e pejes nuk ka të bëja as pak, shkaku që jënë të prapambetën paka shumë me mentalitetin këtë nërë, po tani për tani jënë civilizu edhe aja pjesë andej, sepse si që thëmë kur të jetojsh në një familje që është patriarkale, ashtu nuk i ka ra shumë në këto gjonat, që të mund ki lafe. Po falem dejt për gjithat kohën që e kum pas me familjen time, të cilit nuk kanë qenë pro për këtë pjesë që une sëtë merem, kurse sëtë jëmë shumë falemdrus që më përshtetin qatë gjithë kohës, edhe pse ndoshta ka lafe e gjona aty ku familja jam e jetan, jo Ylli po merët me këtë pjesë, jo me atë pjesë, jo po bën kështu, po realisht gjithë mund kam thënë edhe thëmë që nuk thonë katë, ku flasim për ty jeti kushe, po së flasim për ty si jas kushe. A më tregon pak sa ka qenë e vështirë për ty, dheri sa jë mësu me këto komentet ose me paragjykimet, edhe sa ka qenë e vështirë edhe për familjen? Për familjen vazhdan ende me qenë e vështirë, shkaku që familja ime jëmë i vetëmi përsën që ja u kom, që më thonë, ja kam jep disa
gjana njerëzit për me folë për familjen tonë ose me folë edhe për mu. Faktikisht, persona tjerë në familje që janë me këtë pjesë nuk ka pas asnjëherë, edhe ndoshta tash e tutje, si që thonë aty ku bin lulja, ku mbillet lulja, bin shumë lullet e tjera. Ndoshta edhe mundet ndoj kush i familjes, ndoj djali agjes, apo ndoj i vajza agjes, po për momentin jam vetëm unë, edhe kështu që familja ka pas shumë zërë në atë ko, kurse tash nuk është që e kanë shumë problem. Po, me thonë drejten, për vetën time nuk e kam as pak pikë problemit, shkaku që njerëzit kanë folë gjithmonë. Për shambull për mua kam folë kur një më konë në katun, kur jë më dalë për i katunit, kur kom ardhë në Prishtinë, gjithmonë ka pas thashe theme. Po, thashe themet kanë egzistu tër jetën, kanë me egzistu, po mendjen time edhe në kokën time asë njëherë ato gjona nuk me ngulitën ose nuk me bujnë më smejës për para. Po, unë jëmë një person që në qofë se kom komente negative, atër e di që jëmë të bo diqka. Po, në momentin që nuk kom komente negative, atër me ndoj që si jëmë të bo asë gjo. Po, as pak nuk e kom problem se që aflasin njerëzit, sepse gjithë njerëzit nuk e kanë jetën e mirë, gjithë njerëzit nuk e kanë jetën e keqe, dikush e ka mesatare, dikush e ka besa, dikush ka atë probleme një. Faktikisht, unë për momentin mendoj që komendit për mua nuk qojnë shumë peshë. Jëmë suma ato komendit pozitive gjatë gjithë kohës, edhe këtu më bojnë me e cëpër para, po duke më silon anësh as komendit negative. Cili mujna me thonë që është një komend që të kam betë në kry, ashtu në i komend ma negativ, ose diçka që sa do që tjertë nuk kam bo mu një keqë, që a i komend në shta të ka bo pak sa ma të doptë në performancën tone? Në performancën time, me ka bo mu një keqë në të i komend, nuk e di, më do të me mëndu këtë pjesë, ndoshta që nëse vdek gjyshe jëtë, me artritit, me hunger gulash, nëse s'ka bëjë kësi komenteve kom pas, po jo që m'kallon naj përshtypje as pak, jo. Gjyshi nuk është në djeni asë njëherë për komente që njerëzit i bojnë, përshka kësë une nuk du gjyshi me bu më ndi keq, sepse gjyshi nuk është mësu me kësi komenteve negative, ajo mësu vetë me komente pozitive. Realisht, kom fillu me mësu dhe gjyshën me këto komentet negativet njerëzë që i kemi në Kosovë, që nuk kanë gjatë tjetër një jetën e tyre për pas me bullizu, për pas me këshru ndo një koment jo dhe ashtë mirë, po këto komente vinë shkaku që kur nuk meret me jetën e vetë dhe meret me jetën e tjetëri. Që ylli t'i bëj balë të gjitha vështirësive të karjeres e t'i bën të vetës emër, u janë dashur plot 8 vite. Madje në fillimet e tij, modeli ka bërë një punë krejtësisht tjetër. Mu më ka marrë shumë kohë kjo pjesa modelingu që unë merrem sot e sa vite. Më me thonë që dikun një 8 vite, po, ka që unë merrem me këtë pjesë. Po asnjëherë nuk kam thënë që e kam kriju një karrierë, sepse kam pasur shumë njerëz që mirën me këtë pjesë dhe thonë që kemi kriju karrierë. Kjo nuk është karrierë, kjo është një hobi. Karrierë është kur ti je gjatë gjithë kohës me modeling, edhe nuk bën ndonjë punë primare. Po, me thonë drejtën, unë gjithmonë kam pasur një punë primare, plus e kam pasur hobin të modelingun. Punën e parë dashja më thonë që e kam bërë nëse nuk gaboj hiç. Se më kujtu, se këm pas dy që i bëjshan gjithë në ko, ka qenë zemi qëndrore, që këm pas punë primare, atër ka qenë në vitin 2015, edhe kërë ka qenë puna e parë që e këm bu, edhe me shumë knajsi e thonë që e këm dashur atë profesion, edhe sa që edhe sëtë nëse e bëj nuk i këm pikë problemit. Videot që ylli realizon janë të tetë të pëlqyera, por ato që njerëzve u arëmbejnë zemrat janë kur ylli poston video me gjyshin e tij në fshat. Madje një premtim të fortë ja ka bërë nipi i gjyshit. Raporti gjyshit gjithmonë ka qëndru konstant, vetë sa u bo maj mirë, po kështë që në rrjetin tim social TikTok, unë të zakonisht kom postu video gjithmonë me gjyshin,
Po e kom pa që paka shumë e kom lënë edhe veten mbrapa në rritin social TikTok, që ta shto kom fillu edhe me pësu vitjet mija personale, rrëth modelingut, po gjithmonë të më sekqyrë sa lajka po i marë, të më sekqyrë sa shikime po i marë, shkaku që shumë njerëz janë pasionun pas saj pjesë sa lajkat i morën, sa komentet, këto gjonat. Jo, gjithmonë komentet i këmë shqyrë tek pjesa e gjyshit, lajkat këto gjonat asë një nuk dhikë më këqyri, si që kom thënë edhe sa e sa herë, unë i përfitimi e për gjyshit së më pas asë një herë. Ndështëta përfitimi maj madhe i gjyshit është që sëtë kur dalë qëtet, njëzit më thojnë a jeti a i që edhe në gjyshin, a jeti a i tiktokeri, edhe është një privilegj shumë i madhë ndaj meje. Raportin me gjyshin nuk është bashkë që kemi raportin edhe njëtën e përdeqme edhe në TikTok, shkaku që nuk kemi dëshirë që njerëzit më nërëmë sysh, ose njerëzit më thonë valla për një me po do i ka në realisht, na duhem edhe në për video, po pas videove më shefet, apo që shme thonë, është një dashuri edhe herë shumë a e madhe se në TikTok. A më tregon pak sa ka qenë e vështirë me bindë gjyshë në fillim që me u bo pjesë e videove tua? Ska qenë as pak e vështirë, se unë s'jo mundu heq, aj se ka ditë heq këtë pjesë. Unë gjithmonë këm pusu me video me gjyshin dhe këm postu në TikTok, edhe aj më ka qenë djeni për këtë pjesë heq, dhe i sa ka pas rase që e ka nalë njerëzit rrugës, i kanë thonë, heja, jeti aj gjyshi që dënë yllit, ti e gjyshi yllit, edhe më ndje ka kuptu gradualisht nga pak i ka kuptu, dhe i sa i këmë thonë po gjysh, ti e gjyshi ma viral për momentin e TikTok, edhe pse mas gjyshit tim jënë mundu shumë njerëz, mu justifiku kishë, na i kemi qëtë lidhjet njëjtën për TikTok, jënë mundu edhe disa njerëz me qelë TikToka dhe me bo që po e dojmë gjyshin ose gjyshin, faktikisht ndoshta është ajo që ata e pasionojnë brenda vetës, nuk mëj me thonë që nuk e pasionojnë, po pse nuk e kanë bo ma heret. Jëmë ra, one që e këmë bëjë qëtë pjesë edhe jë ndalë shumë njerës tjerë. Jo që one e këmë bëjë shkaku që një tërku njerëzve. One e këmë bëjë një video shumë spontane ka qenë ajo dhe këmë pa që njerëzit për dojnë gjyshin tëmë. Jo gjithmonë për shambull vetëm ti e dënë gjyshin tëmë. Unë e kom pa që gjyshin tem jëmë të edasht shumë, jëmë të edasht ma shumë së nanën, babën tem që më kam bunë këtë jetë, edhe e kom pa dyqysh të arsyshme, thash dhe ta kuptojnë edhe njerëzit se qëfar gjyshit kom une. Se ndoshta dikush nuk e ka mundësinë me pas çiftin e gjyshit tam, sepse sa të ki tilifar gjyshit, më me thonë, edhe tilifar gjyshes. Ki gjyshet dhe gjyshet që nuk të ep mundësinë ty me dasht kur. Ki gjyshet dhe gjyshet që nuk i duj nipat, ki gjyshet dhe gjyshet që i ndajnë nipat edhe mbesat, për shambull, ashtu dashurin e ndajnë, dikën e dojnë ma shumë, dikën e dojnë ma pak, edhe në gjithmonë e kom pa të gjyshet që e ka pas dashurin gjithmonë njëjtë, edhe pse unë e di që ajmë umdër ma shumë, po në këmë qefaj me kuptu, se të një thëtë përritet me ndi ju dhe ma mirë ti duhe dhe tjertë. Po faktikisht e këmë thënë gjithë mundë dhe thëmë që gjyshin që e këmë mundë, më i me thënë që ndështë a është një në ndër një milion që thojnë, së rëzështë është njëri ma i mirë më botë që unë e këmë taku, edhe më i me thënë jam anet që e këmë thënë, që e këmë lënë edhe e këmë dhënë, që kom me po kësen, nuk e di pse, kom me ndosë që në atë moment kur dhe që të vitet gjyshi lërë qoftë, atë natë me qëndru me të, dhe me thonë, me qëndru ofertina të këvorri kur dhe që të vërroset. Atë natë i kom thonë vetës time që kom ja kushtu vetëm gjyshi. Edhe kështu që ka pas njerës që kom kanë thonë, jo, qësh ashtuë, nuk mundër se të rritë hanë, sa në vënë, jo. Kur ajma ka kushtu mu dashnin gjatë gjithë kohës, mu nuk më ka bo më një keq asë njëherë, kështu që edhe unë ja ku kushtu kohën që gjithë jetës, po kom vendohë që natë, kur do që ajë të vdesi, edhe do që të vërroset, unë e kom i qëndru atë natë, aty kom i flejt me të, edhe se besoj që ka nevoj për mu. Gjithmonë jam unë ajë personi që e qetësoj, jam gjithmonë ajë personi që ajë ka nevoj për mu, kështu që edhe jo atë natë, po ajë ka me pas gjatë gjithë jetës nevoj për mu, edhe unë kom i qëndru gjithmonë afër tina. Ylli, unë uroj spari që ajo ditë jetë sa ma e largët, po du me ditë në ajë moment ma që sharak që ju ka ndodhë me gjyshin, diçka që jeni kënë të e bo një video, edhe ndoshta ju ka dalë pak ma ndryshe, po që ashtu që shka dalë e ki postu? Ka ndodhë një video, unë edhe gjyshi, me thonë drejtën nga njëherë edhe për lahëm, po
nga njëherë edhe shohem me të ndëritem, po ato të shohme të una jenë hajkore dhe jenë ju të shohme, më i me thunë, ju ashtu të ndyta ose diqka, është shohme e lezeqme, është shohme e hajkores, është shohme që zbesoj që mund të me mbojnë një gjyshe dhe një gjyshe dhe një nip, shtu që këto gjonat janë shumë mira dhe spontane të në, po gjithmonë unë i kom bu vetit spontane dhe vazhdojmë i bu spontane, e gjithmonë kur bësh spontane diqka, gjithmonë del diqka. E mu më ka dollë gjithmonë ajo ma e mira, e mëndshme se më të shtanë e herë, dhe i kom meditu pak ato të shomet, por realisht nuk e kisha ndegju një vidje që më pasha gjyshi, edhe më ndë i komentu që ka komentu aty, po nuk e tip se Bobi ka hap një TikTok edhe tash pikë qyrë krejt vidje tona, edhe aty ku pishen komentit po ma bën yll, që shmre ka shoh baba, që shranej, që shnej. Po një video, mas pun tonë që ka qenë edhe që u kuën diqka që s'ka dollë shumë mirë, qenë videoja e parë, kur aty ka pas këmishën e që për të kume këtu, këtë pjesën këtu, nuk e ka vrejt asaj, ajo ka qenë videoja e parë. Edhe të një njerëzit aty komentojshin o yll, a përshën gjyshi që shë ka që për të ku këmishën e këto gjonët, edhe mandej e këm pësu që ashtu se këm pas problem. Po edhe ka pas raste që përshën mullu në këm pas majicën e qkyme, në gjyshi ka pas pantolat e qkyme, po këtë gjona si kemi nga problemit, se faktikisht sot me këqyra lal, model ose influencer apo blogger ose blogere, keni plot, e vërtetër që kemi edhe keni plot, po jo të gjithë e kanë jetën ashtu si që postojnë, jo të gjithë postojnë ato atë mirën të mëndshme, ose edhe ato të këqijat të tëne, nuk më me thonë të këqijat, po për shambull jetën realit të tëne. Kemi plot blogerat njofshëm, që besa edhe zdija e pësojnë e herë babin ose nanën e vetë, edhe zdi a e din se nga cili vend vinë, edhe nuk e di a të reguin nga cili katon të vinë, se gjithë jemi pej katunëve, po onë gjithmonë këmë thonë qëndroj, edhe dhe të qëndroj, gjithmonë real, këmë e thonë vetëm realitetin, këmë i të regu gjonat ashtu që shionë, për shambullon e kusatët që këmë pëstu në TikTok, gjithmonë i këmë pëstu ato sa ma reale që e nkonë, jo për shambullon me bo një jetë që këmë ku me di qëfar jetët mirë, edhe në realitet ndështë ta nese mas nese dikush të shenë rrugë të jetës, ati së di të jetës me një vetur super luksoze, ka po vjen që e vetur luksoze, ka po vjen këto gjonat, ti se kini punë primare, kështu që këto gjonat këm pas lëshit që të mund marrë nga vetja ime, qka të që të bëj, mendoj me bo me ndjersën time, këm pas për shambull mundësi me shku me X-brende, me marrë super vetur edhe me kryu kontrat për sa vite, me i bo reklam, po këto gjona nuk këm dashnë i bo, këm dashnë i bo gjithmonë prej vetes teme, me mundësit e mija, me njërsën teme, jo me më shrydzu të kush për një kontrat dhe të vjeqare, ose një kontrat ku ta disa vjeqare. Në TikTok keni me po, gjithmonë jeni të po, edhe keni me po, me gjyshin, dashnin ndaj njëri tjetrit, jetën reale që e kemi në katon, jetën reale që e komune, edhe jo gjithmonë me jetë ose me jetë fake, ose me thonë edhe me kontente fake. Dyshimet sa pasqyrojnë rrjetet sociale jetën reale apo jo, ylli i dha fund. Ai tregon se jo gjithçka që shfaqet në rrjetet sociale duhet besuar. Gjithmonë ka qenë ajo e bukura për synin. Po nuk do më thonë që gjithë shka e bukur është e bukur edhe për mranda. Kështu që kjo pjesa e tek influencerat, mendoj që ndoshta nuk janë edhe shumë knaqën me jetën që e kanë, edhe janë të knaqën me atë jetë që e kanë, po nuk e kanë nga vetë vetja e tyre. Kështu që kjo nuk është as pak e mirë për synin, shkaku që jepin informacione jo të mira për njerëzit, jepin informacione të rrajshme, gjithashtu me thonë që qëndën biblinti 10.000 euro, ose biblin ku ta dihune që faqë qmimit edhe ti pu punon me një rogë 600-700 euro, ku përdo me bliti atë qëndë, ose ku përdo me marti atë banes, për shambull, ki njerëz që jënë konë në për Big Brother, në për kësi gjonësh, që nuk përdo me përmend me emna që mund më karami pa në për intervista, edhe me i taku disa njerëz, edhe këm pa që gjithë mund thojnë, e mora këtë apartment, e mora këtë vetur, e mora këtë
këtë super penthouse, ku ta këqysh nesër, mas nesër është jetu një banesë me qëra. Po du më këthy pak edhe të komentet që ti merë, unë e kom pa që një video e fundi që i ki postu ti në TikTok, papuqet e tua kanë marë shumë vëmendje. Am të regon pak pse edhe që ka ndodhi, pse po menon që njerëzve i ranë sy pikresht papuqet? Me thënë drejten, unë e dashta me i vesh edhe që tash kur erdhët ju, po tash më zbonë edhe aq virale se e më bo, se besoj më ndej kreta të dyqane që i kanë ajo sështë brand i papuqeve, ajo to janë disa papuqe që i kanë kushtu €1 ose €1 gjysë, nuk e di sakt. Ajo video o bojnë spontane, ka qenë Elagjen Marigona, me thënë drejten, ka qenë me një x person që kemi punu së bashku, edhe jem të alë spontan, ato si jem pantula serios, ato jem si kur trenerka që i këm pas veshëm, po jem me një elastik të këbelit që e kam, edhe kanë qenë një këmish, nëse zgaboj e hirit me të bardhë, edhe papuqet i këm vesh vetëm spontan, se e këm pa vetën gjatë gjithë kohës, kur po dalë në për neja, në për të gjona, nuk për njën adhe shumë mirë. Nuk për njën adhe shumë mirë, shkaku që ndërshta kemi edhe mësysh, në Kosovë kemi edhe njerë që të këshyrin për të keqë, ta marja të synin e keqë që thujnë, edhe të bujnë mundi keqë. Edhe këm pa të arsyshme që duke me vesh nga njerë njerë edhe diqka keqë, më do keqë, se ju gjithë shka më konë komplete për kryme, mës me pas njerë me të e pas edhe një vrejtje. Ylli së fundmi është shumë aktiv në TikTok, madje ai pranon se nxjerr të ardhurat nga kjo platformë. Ylli së fundmi, unë shoh që ti po kyçesh edhe në live në TikTok. Am tregon pak çysh po funksionon si procedurë edhe sa po ke edhe fitime. Po, unë e planoj publikisht në këtë moment me juve që unë kom fillu edhe me fitu nga TikToku duke bë live stream, po jo live stream ashtu duke dalë nga vetja asnjëherë. Asnjëherë. Unë është shumë rase, besëm që jam shumë i shgënjim për njerëzë tonë, njerëzë tiktokerave të ndryshëm. Besëm që po më vjen edhe me kajt po më vjen një emocion të tepër jo i mirë, që po shfaqin gjona të rrejshme, gjona që s'jon ashtu, gjona të e fëndu në njëna tjetërën, të e fëndu, të i thonë ti shkon me ta, ti shkon me ato, ti bëngë shtu, ti shkon për 10 euro, ti e bëngë këta për 20 euro, është të meri i të merit me ndëgju këtë pjesë. Une jëm rritë në një familje patriarkalin atë ko, për që të sana kur, do më thonë, une nuk i këmësu, një të në tame me ofendu të kanë. Po faktikisht këtu janë gjona që merën vesh në mëzveti, merën vesh në për privata, merën vesh në për snipa, në për Instagrama, në për tu, që hajde himë bëjmë një live stream, të na gjuj njërzit, të shohem, të bëjmë life-en ma ekstra, të bëjmë life-en ma të mirë, të bëjmë life-en për me dhez, edhe në fund thujnë, jo pre se ti si fiton, ti shkon, kështu, ti shkon, ashtu. Këtu gjona janë të të merrushme. Njërzit tonë, shqiptarë, thmit tonë, nuk po kanë qëshmo e duku tjetër. Tash me këqyra lalë, ndështë ta mundësh me kriju për TikTokut një jetë në Kosovë, po atë jetë në TikTok të mundësh me jetu të mësë qemë vetja. Të mësë qemë vetja. Ndështë ta një super jetë luksozë mundësh me bo për mes TikTokut, po ti kërës si vetja, asë njerë. Sepse gjithë mundë ki me lypë për TikTokut, ki me lypë për njerëzë, ki me konaj për sënësusje, ki me thonë gjuj, ki me usha me njerëz, ki me upërla me njerëz, ki me dalja shta vetës. Për një kohë të caktuar, Ylli shkoi në Gjermani tek e fejuara, por arsyeja që ai sot ndodhet në Kosovë është se çifti i dha fund kësaj lidhje e cila kishte zhatur për 8 vite. Gjithmonë ti ki me jetu prej giftave, në momentin që ty nashta nuk gjunë dikush një gift, ti ki me u bo person agresiv, ki mos më qëndru me familjen tonë, ki me dalë jashta familjes tonë me lypë gifta, ki me shku me shku njerëzë, me gjujtë gifta, me fitu një luar, me fitu një këto gjonë. Këto gjonë janë tepër të rajshme, që mund me fitu super gifta në TikTok, ndoshta mundën edhe me fitu, por realisht jetën luksoze në Kosovë, për mes TikTokut ti s'mundesh me jetu asnjëherë, ndoshta mundesh me jetu, për s'kime qenë asnjëherë vetja. Gjithmonë kime qenë e personi që thoi një fjallë populore person me dy fytyra. Shkaku që ndryshe kam me të njofë njerëzit nga TikToku dhe ndryshe kam me të njofë nga jeta reale. Ylli së fundmi ke qenë edhe në Gjermani, po du me ditë qysh ke jetesa atje, edhe qka ndryshoj ke prej jetës në Gjermani edhe në Kosovë, qka të pëlqej edhe qka nuk të pëlqej edhe qka të boni më u këthy?
Po, jetesa nga Kosova është me një dallim tepër të madh, shkaku që atje është një jetë tepër ndryshe, jeta ambicioze dhe jeta luksoze ose jeta e së pas me një fjalë përmbyllëse është në Kosovë. Atje kemi edhe bashkëtel, unë kam punu të bashkëtel, sa e kam qenë atje, kam punu 2 javë, edhe 1 javë në Luxemburg, i bjen 3 javë kam punu, shtu që jom shumë person, fatlum që e këmë bo qatë punë, se unë e këmë bo dhe parasoha sa viteve, edhe si jom aspak pishmon për këtë pjesë, po më e thonë që jo shumë, nuk është Gjermania, si që thuj njerëzit, po shkojmë, faktikisht në këmë galu mirë atje, kam qenë të vlaujim, edhe kështu me radhë, po që më ka bu më këthi, ka qenë fejesa ime cila dështoj, edhe i kam jatë fund lidhës time, se që kam qenë i fejuar që sa vite, sepse Kosova, vendim, nuk lehet asnjëherë, familja ime nuk lehet asnjëherë në Kosovë, edhe kështu që nuk thonë këtë një fjalë popullore, kur i rënd, pëshën e vendin e vetë.